Të shtëna marrëm zjarë janë regjistruar mes ditën e kësaj të premte në Kurbin ku është shëlluar me breshëri plumbash drejt banesës së Skënderlikës, por fatmirësisht nuk pati të lënduar. Shkak për këtë ngjarje dyshohet të jetë hakmarrja. Më 10 mars të këtij viti shtëpia së tij në Sanxhak të Kurbinit iu vendos tritol. Nga shpërthimi u shkaktuan dëme të shumta në banesë, por edhe në banesat përrreth. Ndërsa me 20 shkurt 2021 persona ende të paidentifikuar kishin vendosur në derën e banesës së Skënderlikës 8 plumba. Ishte lika që i pikasi plumbat, ndërsa fill pas kësaj bëri denoncim në polici. Ndërkohë që vëllai të Skënderit Muslim Likës iu bë atentat pak ditë para ngjarjes. Pak muaj më parë në 10 orë 2021 policia arrestoi Skënderlikën dhe djalin e tij, si dhe shokun e tij për vrasjen e Rakip Rolit. Më pas është provuar që s'ka lidhje me ngjarjen dhe është lënë i lirë. Po kështu Skënderlika është xhaxhai Ilir Likaj i arrestuar për vrasjen e dy biznesmenëve në një hotel në Mamurras, Paulin Gjergji dhe Bujar Lika. Ngjarja dyshohet të ketë lidhje me ngjarjet kriminale që kanë ndodhur gjatë viteve të fundit në zonën e Kurbinit.